Prej disa ditësh në rjet po qarkullojnë zëra se Arban Osmani nuk do të prezantoj sezonin e tretë të Big Brother VIP Albania. Megjithse lajmi nuk është konfirmuar ende, një ndër emrat që po përflitet se do të zerë vendin e moderatorës është prezantuesja Dancing with the Stars Bora Zemani. Së fundmi gjatë një interviste ajo ka nxitur më shumë aludimet e publikut se këto lajme mund të jenë të vërteta. Mirë po pas këtij lajmi, së fundmi Arbana ka reaguar për herë të parë, e cila përmes një postimi në Insta Story ka ironizuar hapur Borën. Nëse unë nuk postoj, dijeni se kam pasur punë ose kam patur shumë punë. Por po ju lexoj, ka shkruar Arbana krah fotos.